Ish banori Big Brother People Beja 3 Mir Salaj, e pasere ka bërë deklarata të forta për mes Instagramit të ti. Së fundi në një postim në Instastorin e ti, Jetmir i shprehet se rrezikon të gjopitet me 100.000 euro nga Top Channel për prishje të imazhit. Për të gjithë ju miqë dashamirës që më thoni fol pse s'flet, nuk është e lehtë të përballesh me një sistem të të gjithë i vetëm. Për shkak të kontratës mund të gjobitem deri në 100.000 euro. Të zhvillosh një betej ligjore në Shqipëri, po dhe jashtë saj duhen edhe 100.000 të tjera. Nuk i kam ato lek. Frikë nuk kam e s'kam për të patur kur, po si besoj të e drejta ime. Për ju që thoni hap GoFund, e të mbështesim ju falenderoj, po të më shanin e shpërfytëroni në për mediat e tyre. E vërteta ime përfshin shtetin, median, paran, pushtetin, kështu që nga Instagramet më thboni si trima dhe mesazhe që nuk ju bëjnë derë. Po, hap një poll të story tjetër e të shojmë se si e gjykoni. Kështu, më pasit mi ka kërkuar ndihmën e dikësve të ti, që bashkë me të t'ja dalin kundër televizionit Top Channel. Ish banori ka shpëndar linkun e platformës GoFundMe, teksa në përshkrim thuhet. Përshëndetje, emri im është Jetmir Salaj. Tashmë ju i dini padrejtësitë e shndërruar në sistem në Republikën e Shqipërisë. Qatë pjesëmarrës time në Big Brother VIP 3 janë thyer, pullizuar, censuruar e tjerë si këto. Të doja të luftoja për të drejtën time, si dhe për të drejtën e gjithë personazheve të tjerë që nuk mund të flasin dot, për shkak të pamundësisë kontraktuale me televizionin Top Channel. Kontributi juaj është i mirëpritur dhe një mundësi për mua. Është një mundësi për të vërtetën. Shqipëria duhet të fillojë nga diku dhe shpresoj të jemi pari që përballen me sistemin dhe shpresoj se diçka do të ndryshojë. Zoti bekof në familjet tuaja. Të shkuan kështu Jetmir Salaj. Kujtojmë se Jetmir Salaj dhe preu vullnetarisht rrugtimin e tij në Big Brother VIP.